sërish në këtë pjesë të dytë për të mësuar tani hap pas hapi se si do të gatuar tiramisu. Faleminderit edhe një herë që jeni pjesë e shije shtëpie që na ndiqni dhe që jeni gjithmonë pjesë e paraditeve tona. Dhe marenga gati. Por na. E shkëlqyer. Dhe mos bëhet po deshi. Tani do të rajm të bardhat e vezës, më fal, të kuqet, së bashku me sheqerin derisa sheqeri të shkri. Pra të bardat të që tham, i rahëm gjatë kohës të publicitetit. E tani, merremi me të verdat. Kur shkrim sheqeri, nuk bëhet më rend, po veza fillon me zbardhët, kemi thënë, dhe rritet pak volumi. Nëse sheqeri nuk shkrim mirë, tiramisuja nuk do ruaj konsistencën e duhur. Do ja bjerë, do filloj të domethënë do bjeri, do bëhet si më e ujshme. Gjithë sekreti është këtu. Një tiramisu të mirë, po na mëson zonja Vjollca si ta përgatisim. Mund të ndjekim ndërkohë edhe për bërësit zonja Vjollca? Derisa zonja Vjollca të mbaroj këtë proces. Me vendosni pak për bërësit, ju lutem, të tregojmë se çfarë na duhet për të gatuar tiramisun. 4 kokra vezë, 100 gram sheqer, 500 gram mascarpone, 300 ml kafe të përgatitur, pra lëng, 300 gram biskota savojard, si dhe 50 gram kakao. Përveç tiramisu, të bëj edhe unë një kafe, të ta shijojmë të dyja së bashku, po pak më vonë, sepse dua t'ju kujtoj që te Ken But Albania keni super ulje deri më datën 5 maj. Ulje siç nuk e keni parë asnjëherë për gjatë gjithë vitit. Pra këto janë uljet më të mëdha të vitit tek të gjitha produktet. Kështu që nëse keni pyetje, nëse interesoheni për ndonjë prej produkteve, mjafton të kërkoni në Instagram Ken But Albania Interesante Albania si dhe numri i telefonit 069 944 24 25, dhe të gjitha produktet si ekspresi që kemi këtu, si rahja e vezës që përdori zonja Vjollca apo dhe produktet të tjera i gjeni aty. Shumë bukur. Tani e shoj, po e vendos këto se bashkë me ato të tjera do të përzien. Tani, nëse ne shohim që elikat e rrasës fillojnë të lojnë gjurmë në sipërfaqen e vezës, do të thotë që kemi arritur, kemi realizuar pjesën e shkrirjes së sheqerit. Pra, e shikon Arbie, duke tasi brenda këto kanalet që pra, fillon lojë gjurmë elika e se ishte shumë e lëngshme dhe tani është bërë si krem. Mbaruam këtu, do të marim, do të hedhim tani, mascarponen. Të të ndihmoj? Jo, i me hiq këto se e vë aty unë. Hiq biskotat, se përderisa da vija aty, da vija se ke pjata. Pak nga pak dhe fillojmë e rrahim së bashku. Pra, këtu kemi 50 gram sheqer, kemi 4 kokra vezë, i rrahim së bashku derisa veza bëhet në trajtën e një kremi dhe sheqeri ka shkrirë. Tani e bashkojmë me mascarponen derisa të marrit një trajt homogjene. Agita, mund të më ndihmosh të majë edhe shti mascarponen? Po. Shumë bukur. Spatullën ma e të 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 e rahëm së bashku. Dhe tani kjo ka një konsistent të trashëm. Dhe mendoj që tani gjithë shka këtu është bashkuar. I largojmë gradualisht me qëllim që mos të na mbetet kremi në elik. I largojmë këto dhe vazhdojmë punën. S'kemi më punë me rrasën e vezëve. Do të bashkojmë këtu të bardhat e vezëve me
të verdhat dhe mascarpone, duke shtuar nga pak dhe duke e trazuar me spatullë nga lart, poshtë. Tani masa këtu nuk do të jetë më kështu e ngurtë, po do filloj të zbutet, të bëhet në trajt më kremoze, pak më e hollë. Ja. Është rrahur shumë mirë. Sheqeri ka shkrirë, kështu që nuk rrezikojmë që tiramisuja të na bëhet e lëngshme, po do të jetë kompakte, ashtu siç dëshirojmë ne ta kemi. Tani nuk do të përdoret më rrasja elektrike, por me spatull, nuk kemi spatull, e i luk druri. Mirë, gjithkohë që zonja Vjollca bën tiramisun, po mendoj të bëj edhe unë punën time me kafe, që ka dita e kafe sot. Me këtë ekspresin dhe longit, të cilën e keni në ofert. Ja, e kam bërë, me ekspresin e kam bërë, se duash 300 gram, që në mëngjes duaj edhe ftohtë, jo e ngrohtë. Kështu që e keni në ofertë për 15.000 lekë të reja ose 150.000 lekë të vjetra. Ekspresin që kemi këtu, me cilën do të përgatis kafen tani avash avash. Kafja këtu është në shportën e ushqimeve që marrim ne. Është e përditshme. Po. Na lidhet edhe pak me temën se do flasim për tash e themet sot. Që zonja Vjollca fare nuk i do. Por këtë më besoni. Fare. Edhe kur nisim ne për ndonjë gjë, showbizi, çfarë mund të ketë ndodhur, ndonjë lajm që ka dalë, është nuk dua. Mos më tregoni mua për këto. Nuk dua t'ja di për këto. U bësher këtu, u bësher atje, fare. Si janë punët e mia? Kjo është e vërtet. S'kan qënë kur. Jo sot që jam bërë me thinja. Po dhe kur kam qënë ere, s'kan qënë punët e mia. Shkëna atë qatë tiramisuje do shionë ju sot. Fantastike, me zi po e pres të shioj tiramisun. Ja vetë mund kam përshtypjen. Është një nga ëmbëlsirat e preferuar të të gjithve. E thashtë që në filim, kush nuk e shionë? Kush nuk e shionë? Të moshuarit, të rinë, të rejat. I kafes. Në fakt, se stamë më kryesore, në? Tiramisuje është ëmbëlsirë tradicionale italiane, nuk është jona. Po mirë, ne kemi marrë. Jo, ne kemi marrë që kur kanë shkuar refugjatët e kanë ardhur këtu. Sa vjet janë bërë? 90, u vajtën 30 vjet. 34 vjet. 30 vjet. Por tani në origjinën nuk ja humbim. E deklarojmë që është një tradicionale italiane, por që ne na ka pëlqyer shumë. I falenderojmë italianët për këtë ëmbëlsirë kaq të mirë. Dhe ato të vinë për të shijojnë këtu sheqerparet e dibërs. Ose plotë ëmbëlsira që bëjmë ne. Zënja Vjollca, si që bëjnë ato ndërkohë që ne... Ato dyja. Ato të dyja. Po, bashkuan ato të dyja. Po, njëra që nga krejhur që ka... Nuk e gjithëm. Tjetra... Tjetra në ashtu në kemi, në stilin e vetë, që nuk ndryshon do njëherë. A nuk e di sa momente ka mund të këtyre të dyja, të lindës dhe autores tonë në telës, se po themi, që qeshin me njëra tjetër e na shumë dhe nuk i kupton njëri se për çfarë qeshin, mërë zot, nuk e di sa video kam unë në telefonin ti, që këto të dyja ti shikoj njëra tjetërën edhe meken së qeshuri. Në çdo udhëtim apo në çdo dalje tonën, janë kështu. Lindën e kam shijuar shumë, kur ish lindën e kam shijuar shumë si vajzë, do mund kisha respekt në zyrë këtu, absolutisht më vret Perëndia të flas një gjysëm fjale, dhe për ty dhe për atë, po ty të njohë bashku bëm 6 vjetë. Kjo gja. Po. Por lindën nuk e kisha njohër shumë, ato ditë që ti dolen 6:30, 6:30 me në telën dvorë, unë me lindën dhomë, dhe mu dukë si kur ndojti për atërin tim. Ashtë linda shkoti, ju tha, s'kishtë e qizme të duhur, a mboshta. Ju tha, unë dori me ty, po si të rishme ndonë, s'ri me mosë, unë rivetë, si thash. Jo, dori këtu. Edhe kemi bërë një dorë mua betë të dyja.
Po ti s'duhet rish me mua, me i thash dil, gjej një shok. E, po, me në rrëta se aty, ne kur shkojmë në boga për në ultimën të këti loj, jemi një grup, jemi një staf, mi lëmë këto gjërat e tjera. Rrugës. Bashk pim kafe në basdit ose në gjes, hec, bashdo vajzit. Po, Linda që kur nga ka ardhur, është su lezeti. Po, Fisja, Linda skuqesh. Tanë, është ky, sheqeri që shkrijet i tiramisus. U bës speciali, po, është e vërtet. Tani, do të marim këtë tavë, do të hedhim këtu një 2-3 lugë të mira, deri sa mos të vendosim biskotat direkte në tavë. E hapim këtë, e bëjmë një shtres, jo shumë të trash, se na pengon pasaj kur ta servirim, që mos haroj. Hidhë një syon dhe nga ajot, apo pa meresh me. E pas edhe minutat, është drejt fundit. Ka akoma, thjesht ka marrë të ngjyrën e artë. Se mos haroj, në basë si e përfundojmë, tiramisun, e vendosim në frigorifer për 2 orë, sepse nuk serviret në moment, që të mpiksen të gjitha, se sa do tani vejza ka temperatur ambienti, po ashtu dhe biskotat që do vendosë temperatur ambienti. Ja, me këtë vendosje në frigorifer, aty pastaj, fillon ajo, mërzitja jonë. Pse, sa të varosht si atje emisioni? Pritëm për parfen, 3 ditë se qëlloj dite premte, 3 ditë, mund të parfeja. Nuk është fajim. Jo, nuk është faj askujt, po pa tjetër për ta shijuar ashtu si që duhet edhe të pak durim, pak durim. I lyem mirë këto me... Dhe i vendosim këto. Mbaruan fotot, sesionin fotove mbaroj, tani edhe pak dëshirojnë tiramisun. Mirë zonja pyet tani. Kemi hedhur ujin, kafen të gjitha tek ekspresi jonë DeLonghi, kështu që jemi gati për ta përgatitur. Drita na është bërë jeshile që tregon se ekspresi është gati, pra është gati që ne thjesht kemi vetëm një çelës, edhe çdo gjë është okay. Që të na bëhet kafja në mënyrën shumë të mirë të mundshme. Vetëm pak. Për një kafe në mëngjes, jemi gati duke pritur. Gjithashtu edhe ju mund të bëni tuaj në numërin e telefonit 069-944-2425. Dhe ekspresi, si dhe mos haroni, ullit të më dha deri në 5 maj, keni dhe shumë pak ditë ju presin. Dhe kafe për kokë të kafes. Kafe që të të shijoj ashtu si që duhet. Agita, të lutem, kam edhe pak kafe aty. Falë, s'kem baruar, vazhdo. Jo, kam baruar, zonë fjol të vetëm pjatat e filxanve morë. Dhe ja, e kemi gati. Dhe kur na vinë të ftuarit, kanë gjithmonë po të njëjtë një reagim. E përqenj shumë. Ma dje na marin edhe emrin e kafes dhe emrin e aparatit. Iku, shtresa e parë. Do të bëjmë shtresën e dytën. Mirë, lexojmë edhe një herë për vërsit. Po. Çfarë na duhet pra për tiramisun? Duhet të jeni të vëmendshëm se zonja Vjoll tha i ka thënë disa sekrete të vogla që tiramisuja të dalë ashtu siç duhet. 4 kokra vez, 100 gram sheqer, 500 gram mascarpone, 300 ml kafe përgatitur lëng, 300 g biskota savojart, si dhe 50 g kakao. Janë këta pra përbërësit që na duhen për të përgatitur një tiramisu shumë të mirë.
Ja dhe shtresa e dytë. Më hap edhe një kuti biskota tjetër? Biskota po. Po. Këto biskotat ne i hanëm shumë për ditën e verës, nuk e di pse, kur ishim të vegjël dhe bënim ato. Hiset. Për se cilin person të familjes, kushërinve që qonim, përveç balokumes, kura bjes, kishim edhe nga një biskot të tjil. Kam për shtëpin që duhen edhe disa. Në gram. Do shtë gjitha, on, po. Juve ditën e verës e keni me 14 mars, apo? Po. Ato tradicionalen. Po e festojmë shumë. Jemi nga ato qytete që na pëlqen dhe festojmë shumë. Jeni qefligon dhe nga këran. Jemi pak zënja vjëllë të jemi. Do më thëmë festat, mbrëm mjetë, këto i... Në pëlqen pak. I frekuentoni shumë. I frekuentojmë, e vërtet është. Jemi kështu të qetë si qytet, si njerës, por në pëlqen që festat të shijojmë. E di, e njofë dhe kulturën e Gramshit. Kam punuar unë një vit në Gramsh. Po. Edhe i ke vërë që njerëzit janë. Kam dhënë mësim, kam qenë dhe drejtoreshë e vatrës kulturës. Dhe kam përshqipjet më të mira. Faleminderit zonja. Pastaj mora dhe nusën nga Gramshi. Aty pastaj po. I difishove për shtypjet, i bulose, i vure bulën që Gramshi. Ja vuri bulën djali jo. Mirë ai, po dhe ti. Pas asaj që e njoh. Po që jam super e kënaqur se jam vajza të mrekullush. Po, pastaj kur ndakove edhe mua. super. Madje un kur dal me vajzën. Po. Edhe me nusën. Kam thënë vajza për nusën. Uh-huh. Jo, them, kjo është vajza, kjo është nusja. Ua, të ngjan shumë, po më ngjan, them. Tani këtë ta presim një çik. Përveç tiramisus kemi edhe kuicin nga mielli Ola, kështu që qëndroni gati për shumë pak minuta. E ja, që ta mbushim plot, këtë mos na lëvizin të. Mbulojmë si përfaqen me kremin e mbetur. Mm-hmm. Dhe unë do ta përfundoj këtu. Po në frigorifer, zakonisht unë në shtëpi e mbuloj me një letër fino, telefon, kuptohet, dhe e lëj që të ftohet. Mbasi është ftohur, para se ta servir në tavolinë, e pudros me kakao, se kam frikë se më merë lagështirë në frigorifer. E marim të gjitha këto. Shqipë si është racioni? Deri në lugën e fundit. Po kam thënë pra që... Ja. Së një vjollëca është... Tani du të apshim pa tjetër tavën. Ma ki logaritëse. Me një letër. Tani, mund të përfundoj kështu, por nëse keni një gjep pasticerie, që kanë ato format speciale, por që janë pa dhëmbëza, të cilën unë nuk e kisha, mund të bërë si që kemi bërë njërë një pure? Po pa dhëmbëza. Kështu si piramida të vogla, dhe delë shumë e bukur. Unë nuk e kisha, pse të gënjej, dhe kam po e kam me dhëmbëza. Ta, zënja Vjolta, është janë këtu në gjitur në eshte, edhe ma në gjitur në regjin, nuk e di se që patën. E pash. Të kanë qeshur aq shumë. Po, më të roqën për mëndin. Më të roqën edhe neve, marë, që të qeshim të gjithë, dhe jo vetëm jo. A, shë. Po. Pritarbi, që të qeshim mirë ato, lue këtu.
Bëj sikur, bëj... Nuk kemi parë gjë ne. Ne nuk kemi parë asgjë këtu. Dëgjuar për mbaro racionin jot, ka që ishte? Jo, Arbin, se lë pa racionin, se... Ah, kjo zonja Violta gjithmonë e mban me hatër. Do ikin në Delvin dhe më thamë të cilë, të cilë këtë, të cilë atë, po, mbush e thesin, jo, jo, thesin, po, më them thesa shet viçanë. Ojo, se Arbin, në mbush, to hitra që gjende në natur, po e po, po edhe limona, po qëfar të kërkojmë ne që andek, që e i meritonë, pa i kërkuar fare, në i ka prurë. E ka mbush atë bagajin plotë, e ka thënë hajde, se cili ka racionin e vetë. Kështu që Arbi ka racionin tim, kështu pa diskutushëm. E ka pasur gjithmonë në fakt. Pasta e ka dhe atë pjesën që ka emri në djalit tim edhe... Këtu tani jam merë zemrën këmpe. E jam pak, kjo është letra që e përë për mua, ha? Po, që sëlla për të pastruar ranë. Ropëshi, shumë e kujdesh. Ja... Tani e zëm se ne e futëm frigorifer. E nëzorëm nga frigoriferi. Marëm një sit të vockër. Për të hedhur kakaon. Sit, sit. Apo se fusim edhe këtu ke sita që kam unë. Edhe filloj me kakaon. E mbuloj mirë me kakaon. Pa na u dhimbë zdora fare. Mirë, tanis që kemi mbaruar, po thua se tiramisu, në zonja Violta duke e kujdesur për detajet e fundit, unë duat të shpalë kuicin, Ola. Po, vazhdo me kuicin, ti sa ta më përfundojnë. Ja, ku e kemi këtu, së gjithë duktet nga mjeli Ola, nga Atlas, me ngjyra të bukur, si që janë për çdo përdorim, mjel misri bard, mjel bio, mjel nga të gjitha llojet, për të qënë sa më afër jush në kuzhinën tuaj që gatimet tuaj të dalin sa më të shishme dhe pa tjetër pra ju vinë në ndihë. Mjeli Ola, këto integralin më kapi dora, me sa duket duam të gjithë të shkojmë të këto integralet, por të gjithë janë shumë të mirë, janë shumë të thjeshtë, pra e bëjmë punën më të thjeshtë në gatim. Kemi një telefonat. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Mirë se vini, zonjë. Na keni ndjekur, kam përshtypjen gjatë gjithë kohë që kemi gatuar, apo jo? Pa tjetër, pa tjetër, ashte pa diskutushme që ju kam njekë. Gjdo ditë me zonjën Vjolca? Pa tjetër, me zonjën Vjolca. Ga Shkodra, po më duket si kur jeni? Apo ga Boj? Prej Shkodre. Ja, Shkodrës të kukur. Dhe si shueni? Pa. Onë shuhën Pashka. Pashk, ta gëzosh. Pa, falimderit. Emrin për Pashkën po e bëjmë. Ta mama, atë po diskutonim sot. Pa. Shtu që mirë, atëherë Pashk, pyetja shumë e thjeshtë, besoj na ke ndjekur, vetëm pak ditë më parë, zonja Vjolca gatoj petullat të fshira të mbushura me djathë. Dhe pyetja është, sa gota mjell na u deshën për të përgatitur brumin, pra sa gota nga mjelli Ola, një gotë mjell, një gotë e gjysë më mjell, apo dy gota mjell? Dy gota, dy gota. Po e sakt është. Jo, e ke nga truar. Një gotë e gjysë. Bravo, se e ke nga truar me ujin. Fale, nga trova me ujin. Kure nga trova unë që i gatuaj. Edhe unë taj përria pak për një minutë, se thashtë do njëherë zonja Vjolca. Edhe mund të ndryshojë ajo ndo njëherë. Por, me gjitha të, se edhe emrë në ke shumë të bukur. Shumë falimderit. E keni fituar, e keni fituar, zonja Pash. Falimderit. Kujtësin tonë. Ju një po gjdo dit. Falemderit, falemderit. Gjdo dit që se keni fizuar, jeni shumë të kamëshme. Shumë falemderit. Shumë falemderit dhe ty dhe pëzuar Pashkë. Falemderit shumë. Në fakt nga ta një... Po? Një dit marë për të dyja. Falemderit, falemderit shumë. Zonja Pashkë, në fakt prej ta një... Pra, mjeli do të meret në... Në fabrikën e mjellit Ola, por me qënë se ju jenin nga Shkodra, do të pyes e shohë se qëfar mund të bëjmë që të mundësëm një lojë transporti. Por falemderit shumë, do të kujdesemi për ju më tej në detaje, do të ju marim në telefon. Kështu që falemderit shumë që bëtë pjesë e kujtësi tonë për sot. Shumë falemderit dhe jo. Zonjën që tha së më ka ardhur mjelli,
të na telefonoj, se e sigur që mjeti do këtë shkuar. Po, po, mirë, a kjo ishte vetëm një diskordance vogël, diçka e zgjithshme pa tjetër, do njëherë e vendodhi në gabime njërzore, ose numërët e telefonit, nga që ne kemi të fitua se çdo javë, kështu që mund të ketë ndodhur thjesht një ngatresë e vogël, por patjetër që të gjitha dhuratat që jepen në shije shtëpie shkojnë në destinacion. Madje madje ne kemi besnik, të cilët marrin në telefon më shumë se sa kam fituar 2 herë, 3 herë, më kujtohet Emiliano tani që është gjithmonë tek ne të hënave dhe është gati që të fitojë quizin dhe gjithmonë ka përgjigje të sakta ose të paktën shumicën e herëve. Emiliano ka fituar 3 herë të paktën këtë sezon, po e mbaj mend që nga sezoni i shkuar dhe janë disa emra të cilët që kur marrin telefonin dallojmë se cilët janë. Janë dhe shumë të shkathët, si na marrin disa dhe na thonë që nuk e kapim dot linjën dele zën. Ja pra, kemi thënë më i shkathi më i shpejti, jo ne, populli. Ah, zonja Vjollca, tani po kujdeset për detajet. Po kujdesem se më do ikë zori 2 orë këtu. Jam çuar shumë herët, vje para në punë. Kështu që po ja u ndaj racionet mas 2 orësh, ja u kam lënë shenjat se ku ti arbi do hash edhe racionin tim. Mirë zonja Vjollca. Ja. Të shkoj unë andej nga këndi tjetër? Patjetër. Ua, patë më kanë thirrim ne apo e dogjëm? Jo, jo. Nuk e kemi djegur. Ja. E nxorëm? Nuk e kemi djegur fare. Shkëlqyshëm. Është bërë shkëlqyshëm. Ja, të dyja. Sepse edhe ishte fiksora. Duhet të ftohet pak, jo të ftohet fare, pak që ne ta kthejmë në një pjatë, pjatancë katrore. E pastaj nga dy gisht, këtu, nga një fetë. Të lutem duart, bashkë më ropafshim.